Dueti i Ardi Xhebres me Sajmir Pyrgun ishte surpriza e mbrëmjes. Kjo këngë është një dedikim për njeriu më të dashur të Ardi Xhebres, të ëmën, e cila nuk e don më. Unë dhe emrin tim e haroj. Nëse një dit fikesh si do mund, ta kthej nga vetja kokën, nuk jam unë. Kur fati nuk do, a mund ta fshiu në emrin të thema jo. Kur humbi këtë shtrenjtë në jetë, është e vështirë të pranosh. Ti fshish emrin dhe të thuash ajo. Për ty, mam. Ishte vetëm një ide e Arditit kur erdhi në Barcelona, në bas një shfaqe, po flisnim në hëngrëm darkën dhe tha, sa ko ka kaluar nga dueti i parë që kemi bërë në 2006, po numëronim vitet. Dhe Arditi tha, do tjetë bukur ta ripërsërisim idenë, edhe kështu ndodhi. Kur thema jo, unë dhe emrin tim e haroj. Kur thema jo. Ndërsa tenori Sajmir Pyrgo i bën një homazh këngëtarit lirik më të preferuar të tij, i cili edhe ai nuk jeton më, Gaço Çakos. Një artist që ka mbajtur me breza me radhë, një ikon të Shqipërisë, një ikon e kombit ton, nderi jon, zëri më i bukur shqiptar, më i ëmbël, tenori në madh Gaço Çako. Vitet kalojnë atë ditë edhe për mu, shtu që unë do kisha dashur shumë, do kisha dëshiruar një duet me të, ka qenë idhulli im, jam rritur me këngët e tij, nuk mund ta dot. Sot do ta kujtoj të gjithë bashk Gaçon e madh. Akoma dhe më i lumtur jam me homazhin që i bëm Gaço Çakos dhe emocionet e mëdha që morëm nga Pirro, Çako, Sajmiri dhe tenorin Gaço Çako.